Komisioni Parlamentar i Ligjeve prodhoi këtë të martë një debat me tone shumë të forta. Gjeneza e debatit ishin arrestimet kohë më parë të qytetarve, që sipas opozitës nga varfëria nuk kanë pasur mundësi të paguanin dritat. Deputetet e opozitës kujtuan edhe rastin e një qytetari që u vetë vra në burg. Burg, 28 orë, mund të kenë bërë që u bëjë qefi në 10 vetë. Pra, dhe këto kanë qenë vjedhës, ndërhyrës të pa lishën në rjetë energjisë elektrike. Kjo është shumë e vërtet. Shkoni, nuk të rejtë asë një gjohë. A i ka qenë në burg, ka qenë në burg, për 35.000 lekë. Ju së të rejtë asë gjohë nga kjo. Unë nuk të rejtë asë gjohë nga kjo. Jo, nuk kam fry asë kjo. Përplasja mes Bejtjes dhe Bardhit u tensionuar më tepër, ku të dy shkëmbyen akuzat të forta ndaj njëri tjetrit. Të gjithë kemi të njëjtat parime në lidhje me diskutimet që bëhen. Do ta ndërpres mediën në çoft të se nuk fillenin. Në këto kushte, me surme dhe akuzat e të forta, kryetari e Komisionit të Ligjeve ndërpreu mbledhjen. Zëvendës ministri Bejtje u largua nga salla për të mos u kthyer më. Ndërkohë Komisioni i Ligjeve miratoi me votat e majorancës projekt ligjin për marrjen e UAS prej 70 milionë eurosh nga Bersh për OSHE. Atëherë kalojmë tek votimi nën për ne, dakord me nenin një të marrveshjes? Gjithë dakord?